Një nga çështjet, cilat e përmendi edhe Zoti Çuçi, është ajo e mbetjeve, e plehrave në qytetin e Durrësit, ku situata vazhdon të jetë tejet e rënduar edhe në këtë situatë temperatura shtë larta. Zoti Çuçi në fakt foli për një lloj zgjidhje të situatës me bisedimet që sipas tij ka patur me kreun e bashkisë së Durrësit, por shohim në vend se cila është situata sepse kam Leonida Musajin në këtë moment. Leo, të përshëndes, ku je? Ku gjendesh? Juri, përshëndetje, ndodhem pikërisht në lagjën numër 14 të qytetit të Durrësit, në zonën e Shkozetit dhe më saktë konkretisht në zonën e Nishtullës. Pas shpinës time ndodhet një, le të themi, një vend grumbullim betesh, janë betje të cilat janë pastruar në zonën e plazhit për gjatë dy ditëve të fundit, pasi për t'i dhënë më shumë hapësirë zonës së plazhit për vetë faktin se kemi të bëjmë me sezonin turistik dhe jemi konkretisht në sezon, në mes të sezonit turistik veror. Një situatë vërtet alarmante në qytetin e Durrës dhe cila rëndohet ditë pas dite. Prej disa ditësh në këtë qytet plerat nuk po pastrohen dhe përpasoj kemi të bëjmë me një situatë në qytet mjaft të vështirë, jo vetëm për banorët e qytetit të Durrësit, por edhe për vetë turistët të cilët vizitojnë për gjatë këtyre ditëve të nxehta qytetin bregdetar. Leo, Durrësi është i mbushur tepër, po. Më sqaro një gjë, të lutem. Ajo borrja aty i rrethuar, i mbushur me plehra, janë plehrat e marra nga zona e plazhit dhe janë sjellë në këtë lagje? Ato pallate që ne shohim rreth e qark janë të banuara nga njerëz të cilët po jetojnë me këtë sasi plehrash aty në këto temperatura? Është zonë e banuara jo aty apo jo? Po, është saktësisht kjo që juve thatë. Po, është saktësisht siç e theksuat edhe juve, është zona e plazhit e cila është pastruar për gjatë dy ditëve të fundit dhe të gjitha mbeturinat e zonës së plazhit të lagjes numër 13 janë depozituar pikërisht këtu në këtë shesh këtu i cili është i rrethuar nga, jo vetëm nga banesa, por edhe nga 10 biznese të cilat operojnë në këtë zonë. Pra është një situatë vërtet alarmante. Pastroj një zonë dhe ndodhi tjetër. E njëta gjë ndodhet edhe në zonën e spitalit, në lagje numër 15. Ka pastruar qendrën e qytetit të Durrësit dhe të gjitha mbetjet i kanë hedhur tek kish parku i ato buzave. Një pjesë të mirë të lagjeve banorët ju ka vënë zjarri në një formë dhe temi revolte për mos pastrimin e mbetjeve, ju ka bën flakën kazanët të mbeturinave, duke si një situatë akoma dhe akoma më alarmante dhe më dramatike. Pa jemi një situatë vërtet problematike, Juli, temperaturat janë shumë të larta, i gjithë të qytetit Durrësit. Mirë kemi ndërprerje të lidhjes me Leonida Musajin. Pak më para, Bledi Çuçi, ministri i brendshëm, foli për një lloj arritje marrëveshje ose gjetje një zgjidhje për çështjen e pastrimit të qytetit të Durrësit, por sikurse raporton drejt për së drejti gazetari ynë në Durrës, situata reale është kjo. Pra, po pastrohet zona turistike, zona e plazhit dhe gjithë mbetjet e zonës së plazhit depozitohen në lagjen 14 dhe 15 të qytetit të Durrësit. Janë gjendur disa sheshe apo oborre të boshatisura, ku është bërë si vend grumbullim mbetjesh. Ndërkohë, janë lagje të banuara dhe në temperatura shumë të larta, mund ta imagjinoni vetë se çfarë situatë dhe çfarë erë dhe çfarë pisliku është aty. Pra, është një situatë që në rast se vazhdon dhe për disa ditë të tjera, nuk e dim se çfarë do të ndodhë në qytetin e Durrësit. Leo, jemi prapë. Mirë, do të kemi mundësi që të flasim më vonë sërish me Leonida Musajin. Këto janë edhe pamjet, sikurse edhe shihet qartë, azi gjithë mbetjet janë futur në këto obor, në këtë shesh, dhe sikurse shihet qartë, azi është një zonë e banuar. Aty janë depozituar gjithë mbetjet e plazhit, e zonës së plazhit. Leo, më dëgjon? Po të dëgjoj, Juli. Se duket se ajo maska nuk po të shërben për Covid këtë herë, po të shërben për të hequr sadopak erën që vjen aty. Si reagojnë banorët e zonës aty? Për të qenë sinqert, maskë janë shumë të irrituar, Juli, më saktë ata kërkojnë që të bëjnë edhe benzinë për të vënë zjarrin këtyre mbetjeve të cilat janë grumbulluar pikërisht në lagje numër 14 në formë revolte, siç e thash edhe pak më parë. Por ajo që është më e rëndësishme është fakti që asnjë prej institucioneve përgjegjëse nuk del që të sqarojë diçka për këtë situatë e cila ka përfshirë të gjithë qytetin e Durrësit, zonën e plazhit, qytetin e Shijakut dhe zonat e tij përreth. Jemi në një situatë shumë të vështirë. Asnjë institucion kompetent nuk del vetë të sqarojë publikut se çfarë po ndodh me qytetin e Durrësit dhe me pastrimin e plerave të këtij qyteti. Dihet tashmë është gjetur zgjidhje siç është premtuar më parë nga kryeministri Rama, por edhe ajo marrëveshje që kemi, një marrëveshje dështuar pasi pa gjetur edhe një vend grumbullim
se ku do të dërgojnë plerët e Durrësit, u mbyll shesh grumbullimi i mbetjeve të cilat digjeshin në ambient të hapur pikërisht në zonën e Porto Romanos. Një ngërç 30 vjeçar i cili u duk sikur mori një farë zgjidhje, por duket se kur kjo zgjidhje nuk do të mbrik kur pasi ka një ngërç tashmë mes Ministrisë së Financave, Bashkisë së Durrësit, Bashkisë së Tiranës dhe koncesionarit të sharrës i cili nuk e jep miratimin për të marrë dhe për të grumbulluar, për të përpunuar mbetjet e qytetit të Durrësit. Ngërçi është sigurisht një ngërç financial, le të themi, por të presim të shohim se si do të vazhdojë, por ajo që është më e rëndësishme është fakti që nuk ka kohë për të pritur, të gjitha institucionet duhet bëhen bashkë dhe të gjejnë një zgjidhje sa më shpejt jetë e mundur, pasi qyteti Durrësit, siç e theksova edhe pak më parë, është kthyer në një barrez kafshësh të ngodhura e tillë të ngjason era sa përfutesh në qytetin bregdetar. E kuptoj. Ndërkohë që qytetarët e Durrësit padyshim vazhdojnë të paguajnë taksën për pastrimin e qytetit apo jo? Patjetër. Patjetër, dhe kjo i irriton akoma edhe më tepër qytetarët durrësak. Faleminderit Leot, falenderoj atëherë edhe për këtë raportim edhe për përcjelljen e kësaj situate, që të shpresojmë të marrë një zgjidhje sa më të shpejtë.